Këtë pjesë të dytë të emisionit të nderuar shikues, do kemi mundësinë të ndjekim një rrëfim shumë të veçantë. Një rrëfim në atë kohë të një vajze adoleshente, e cila lë Kosovën bashkë me familjen, konkretisht qytetin e Pejës, dhe shkon për në Sloveni, atje për të ndërtuar një jetë të re, ëndra të reja, dhe për të shndruar më pas një histori suksesi. Sot unë e kam të ftuar në studio si asambleiste në Parlamentin e Ljubljanës. Kam kënaqësinë ta kem në studio Ganimet Shara. Mirë se erdhe, Ganimet. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Shumë e lumtur të kem në studio, e lumtur që je në Kosovë aktualisht. Po besoj që pushimet je duke i kaluar në qytetin e lindjes, a? Patjetër. Pushimet gjithmonë fillojnë në qytetin e lindjes, domethënë Pejën, Lulën e Dugatxhinit, pastaj vazhdoj edhe me vende tjera në Kosovë. Unë bisedën do të ktheheshim prapa në kohën e adoleshencës ku ju veç se vendosët të lindit Kosovën për të, si shumë shqiptar tjerë, për të shkuar në vendet ndryshme të Evropës, ju emigruat në Sloveni bashkë me familjen. Keni qenë në moshën e adoleshencës, a? Po. Shkolla fillore? Unë u përfundua këto? Sapo kisha kry shkollën fillore 8 marsi në Pejë, si nxënëse shëmbullore, kuptohet. Dhe gjatë pushimeve verore vendosëm që të kalojmë në Sloveni, në Ljubljanë konkretisht. Dhe shkuat si për pushime, apo? Jo, ishte vendim i plotë, domethënë që... Për të vazhduar atje? Për të vazhduar jetën atje. Dhe sigurisht si një vajzë adoleshente nuk ka qenë diçka e lehtë. Jo, as pak nuk ishte lehtë, sepse ishte po kjo periudha që e përmendën, domethënë një periudhë adoleshente kur gjithë rinia ka tjera qëllime, tjerë mënyrë jetese. Për mu personalisht ishte për mu dhe normalisht për vëllezërit e motrat e mi ishte një sfidë shumë e madhe, sepse pikës pari nuk e dishim gjuhën, as një fjalë slovenisht, hiq. Edhe kur jam regjistruar shkollën fillore në Ljubljanë, ka pas vetëm 2-3 fjalë që kam ditë slovenisht. Po thjesht gjithmonë kam pas dëshirë me lexu libra, dhe lexoja libra dhe pa i kuptu fare hiç. Po fjalë që nuk i kuptojsha, e shkruajsha një fletore, pastaj fjalorin e kisha afër, atëherë nuk kishim internet e këto. Që është ka qenë më thjesht. Po. Sot është më thjesht pak se sa atëherë. Po shumë. Kishte kjo mënyrë, do të më zgjati shumë që gjuhën slovene mësova për 3 muaj dhe nota e parë që mora në shkollë, vitin e parë shkollës mesme ishte nota në lëndën e biologjisë, të cilën unë vetëm e pata regjistru në Pejë në gjimnazin, do më thënë drejtimi i biologjisë, gjimnazi i Pejës, atje në lëndën e biologjisë e mora notën 4. Notën 4, në më thënë për 3 muaj arritë ta përveçosh ka mirë gjuhën sa të arrish, në më thënë të tregosh sukses të mirë në mësime. Nota e parë ishte kjo, po. Dhe vazhdove kështu, në më thënë, shkollimin atje, me gjuhën që besoj ndërvite pastaj u integruam kogja shpejt, dhe më thënë, një hap i parë kur ti e ndron shtetin e lem vendlindjen dhe shkon në një vend tjetër, unë gjithë tjereve që ju thëmë, dhe më thëmë në shtatë e vajzave më të reja, dhe të gjithë tjereve është hap i parë që ti duhet ta bësh, duhet ta mësosh gjuhën, sepse gjuhat të hap se cilën derë. Kështu që marrova shkollën fillore, fakultetin, magistraturën, doktoraturën deri dikund, po kemi kohë. Gjithçka filloi me ato njohuritë e para me gjuhën. U pritët mirë në ambientet shkollore si të huaj nga një vend tjetër. Ishte shumë sfiduese. Që nuk din mirë gjuhën slovene. U pritët mirë nga mësuesit, ju integruan mirë, ju ndihmuan për të pasur një mësimdhënie më të mirë. Është faktikisht Slovenia është një shtet shumë social, t'i ofron mundësitë, por është një diçka që varet shumë edhe prej secilit person veç. Se qofse ti nuk angazhohesh edhe vetë, dhe më thonë, më sprit që vetëm shteti ti ofron t'i jep të gjitha. Kështu që kam qenë, dhe më thonë, jam angazhu shumë intenzivisht për të më rri këtu ku jam sot. Dhe më trego si e reja atje, cila ishte ëndra jote për studimet, nuk duket se ka qenë kjo që je sot. Jo, as pak, unë thëmë edhe besave, nipave, familjarve, kujdo tjetër që as i gjanjet nuk shkon me zorë. Nështë ati ke ëndra tjera, po jeta
të shtyn me në tun tjera drejtime, kështu që megjithatë jam shumë e kënaqur me këta që jam sot, nuk është ajo. Unë faktikisht kam ndru me qenë edhe avokate, sepse dëshira ime ishte flakt për m'ju ndihmu njerëzve. Kam luftu gjithmonë për të drejtën. Por ka mënyrat ndryshme që mundemi në mund njerëzve. Po mirë, po tash ti këtu po realizoj një farë mënyre tjetër. Jo avokate, sepse nështë edhe nejse mos të zgjas shumë këtë drejtimin e drejtësisë e juristëve avokatëve, po thjesht ka mënyra tjera për t'i ndihmu njerëzve. Ke studiuar për ekonominë, po si u bë puna pastaj që kaluat në politikë, edhe kjo ka pasur atë historinë e vetë, po besoj, Në politikë jam unë vetëm 4 vite, ndërsa studimet edhe stazhin e punës e kam pothuajse gati 30 vjetë. Sepse unë pasi mbarova shkollën e mesme të telekomunikacionit në Ljubljan, u punësova në Telekomin Sloven. Sepse atëherë ishte ndarë posta me Telekomin, edhe Telekomi punëson të rinë. Edhe u punësova aty, megjithatë vazhdova studimet. Vazhdova studimet me korrespondencë, thash edhe më herët, pothuajse gati deri në përfundimin e doktoraturës. Edhe kam pas një jetë, dhe më thënë kam zhvillu më shumë karierën se sa politikën. Politika ishte një diçka tjetër që unë ju përkushtova në kohën e pandemisë. Dhe më thënë aty kur filloj me mbaru pandemia, mu parashtru një ofertë që të kandidoja për deputete në Parlamentin Sloven, edhe ishte shumë afër zgjedhjeve parlamentare ku unë aty kisha vetëm 3 ditë për të vendosur. Aty për aty thash ajo kohë e pandemisë na mërziti gjithë neve, edhe thash okej, pse jo? Sepse shqiptarët duhet edhe na pak me u angazhu edhe në profile dhe në nivele tjera, jo vetëm aty ku jemi me vite. Kështu filloj karriera ime politike, kandidova për deputete, dhe më thënë në pranverën e vitit 2022, edhe pse kisha rezultatin ko gjatë mirë, të pas parasysh se isha një politikane shumë e re, me stazh, kuptohet. Edhe po kandidoje për herë të parë? Për herë të parë, po. Mirë, po nuk arrita me marë postin e deputetës, pastaj në vjesht të njëjtit vit, dhe më thënë të vitit 2022, u kandidova prap për asamblistën në Parlamentin e Ljubljanës, ku fatmirësisht edhe duke jo falendëruar komunitetit shqiptar, por edhe banorëve tjerë të Ljubljanës, nacionaliteteve tjera, e fitova postin e asamblistës shqiptare të parë në Republikën e Slovenisë. Kur bisedua më parë, para se të ndizej kjo drita e kuqe e kamerës, të tregova që nuk është aq e thjeshtë, nuk është aq e lehtë të jesh në këtë post të cilin ti ke tash 4 vite, sepse nuk po përfaqëson në postin tënd vetëm komunitetin shqiptar atje. Dhe pikërisht ajo balanci që duhet mbajtur është mjaft sfidues. Ka qenë kjo sfida kryesore e të qenurit asambleiste, apo ka qenë në mesin e shumë sfidave tjera? Varet edhe nga personaliteti i njeriut. Unë personalisht e ka marrë si na shqiptarët e kemi lumja ati ku ke mbri. Mirë shumë, jam shumë falenderuse, jam shumë mirë njohse, mirë po ky post bart edhe shumë përgjegjësi. Nuk është vetëm një pozit, nuk është vetëm një emër, nuk është vetëm një shkrim historie. Është edhe një përgjegjësi shumë e madhe. Pse? Sepse unë vërtet jam e kandiduar nga një parti politike slovene, një parti politike, dhe më thënë, që ekziston nga vitin 1992, është Partia Social-Demokrate, dhe kur unë kandidova, u mobilizun shumë shqiptarët, normal, se ishte hera e parë që një shqiptare po kandidon për asamblistën në Parlamentin e Ljubljanës, edhe në Sloveni gjithashtu. Pastaj këto pritshmërit, dhe më thënë kjo bartë me vetën një përgjësit madhe, edhe këto pritshmërit ndaj votuzëve të mi, unë e ndjej si me thënë si bërgjli, jam duhet me ja u këthy. E kërkesat janë jo gjithmonë dorën time, dhe më thënë realizimi kërkesave cilat i kanë. Kjo është ajo që është mas fiducia, përveç kësaj pastaj është tjetra që unë duhet jem në rjedha edhe në zhvillimin aktiviteteve tjera dhe projekteve të ndryshme që kanë bënë me qytetin e Ljubljanës. Unë përveç kësaj jam edhe kryetare e Komites për politika banesore në komunën e Ljubljanës, pastaj jam antare e Komites për
pasurim publike të qytetit dhe jam nënkryetare komitesë për çështje ndërkombëtare. Me thënë, këto janë 3 komitet cilat kam edhe angazhime tjera që këto nuk kanë të bëjnë me shqiptarë. Megjithatë, deri tash ja kemi dalë, besoj që edhe në të ardhmen do ja dalim. Keni tashmë pothuajse në përfundim të mandatit, unë të ngacmova edhe më parë, po të ngacmoj dhe tani, mendon tash të kesh edhe një mandat të dytë, të aplikosh edhe për një mandat të dytë, apo mendon të ndryshosh diçka në karrierën tënde, të fokusosh në diçka tjetër? Unë përveç kësaj që thash deri tani, në bazë të pozitës asambleistës në Parlamentin e Ljubljanës, jam emëruar edhe nga 6 persona, domethënë 3 antar dhe 3 zëvendësantar në kongresin e autoriteteve lokale dhe rajonale pranë Këshillit të Evropës. Domethënë jam edhe antare e kongresit pranë Këshillit të Evropës, ku këto mandate ndërlidhen njëra me tjetrën. Edhe duke pas parasysh se po ndjej si lloj përgjegjësie, po nga ana tjetër edhe një lloj, si më thanë, po më duket se po bëj një diçka për kombin, besoj se do e vazhdoj. Beson që do e vazhdosh. Do doja të flisnim edhe për një gjë tjetër të rëndësishme të cilën ju jeni e përfshirë, në fakt jeni themeluese e shoqatës së grave shqiptare Teuta. Do doja të flisnim pak për këtë shoqatë, si e ideja e themelimit, si funksionon, cili është qëllimi i saj. Edhe shoqatën shqiptare të grave, dhe më thonë pikrisht kështu e ka dhe emrin, shoqata e gruas shqiptare në Sloveni, Teuta. Kjo ishte një ide dhe një iniciativë e imja personale, sepse u mërzita me, si më thanë, me kritikat ose me faktet që i flisnin në Republikën e Slovenisë, se ferma shqiptare vetëm po shëtitet në përparqe me karrocë të fëmijëve ose me shamjan kokë në qendra tregtare e nuk bëjnë asnjë gjë. Është një perceptim i opinionit publik? I shumicës opinionit, jo gjithëve, në ndërkohë që ka shumë femra që kanë pozita të ndryshme, për shembull, une e vendosa që t'ju tregoj tashti jo, si më thënë, vetëm për slovent, po në përgjithësi pse jo që të mos tregohem edhe shqiptare që jemi të afta, edhe kemi kry shkolla, edhe jemi në pozita të ndryshme të larta. Mblodha 4-5 shqiptare, në më të njëra ndër këto ishte edhe doktoresha e vitit 2020 në Sloveni, shqiptare e Maqedonisë, e mora një shqiptare të Shqipërisë, edhe ajo është kogja me pozit, edhe unë si kryetare, me 2 kryetare, themelon shoqatën. Shoqata e ka për qëllim angazhimin, vedisimin e grave shqiptare në, dhe më thëmë, përforcimin në integrimin në shoqërinë slovene. Kjo është një nivel pak maj lartë, dhe më thënë, jo nivelit fillestar, kur gratë shqiptare vinë në Sloveni, është një nivel pak maj ngritur, ku i vedisojmë, i njoftoj me ligjet, i njoftoj me të drejtat, mirë po edhe me obligimet që kanë. Edhe në këtë mënyrë përpiqemi të paktën me ndihmu grave shqiptare që ta arrin ato cilën shteti ju mundëson. Patjetër, ti shfrytëzojnë ato mundësi që i kanë në shtetin ku ato jetojnë. Ka pasur interesim për të bërë pjesë e shoqatës, për të përfituar nga gjithçka ju ofroni për to? Ka pas, ka interesim, ka ende interesim, po më varet se edhe varet edhe për vetë grave, dhe më thënë, sa edhe ato angazhohen. Mundësit janë ajo që ti ju ofron mundësit, por është pasaj tjera që la varet edhe nga gratë sa ato janë të gatshme për me i kap këtu mundësit dhe me i shfrytëzu. Nga një metë unë që pavarësisht zhvillimit të madh karrierës që ke tregu, që ke bërë në shtetin sloven, në shumë fusha, tash fundmi edhe në politik, pushimet vendos praktikalisht në vendlindje. Është kjo e përvitshme? Shika, unë them kështu, unë kur njëherë nuk e kam mohu që jam shqiptare e Kosovës, jam nga Nimet Shala, jam kjo që jam. Ti përderi sa nuk i pranon dhe nuk i njeh rënjët e tua, nuk mundesh me fluturu shumë nalt. Sepse nëse ti e mohon identitetin ton, as tjertë nuk të pranojnë ashtu si duhet. Kjo është mendimi im. Tash ti ka dhe tjerë që bëjnë ndryshimet të ndryshme, ndoshta ose marton me sloven shkakën mbiemrit, ose ndrojnë emrin mbiemrin ato, po unë jam pak si më thënë,
duhet t'jesh i kënaqur me vetveten. Pikë pari. Edhe krejt shoqëria dhe krejt kolekt politikan të punës, këto krejt e din që unë vinë Kosovë. Edhe bëj postime të ndryshme, edhe nuk është një diçka, normalisht që unë shkoj edhe në vende tjera. Shkoj edhe në vende ndryshme të botës, edhe kam qenë edhe shkoj, i vizitoj. Po, parë në Kosovë nuk... Pa e pi një kafe në pej, nuk është e mjaftueshme. Pa shetit pak në përkors, pa ndalute Dugaxhini, pa e pi një kafe në pej, një boz, një diçka tjetër, nuk... Si më thanë, nuk e ndjen atë kënaqësi se ishte në vendin tonë. Familja është që të përkrah në gjitha këto iniciative që ndërmerr, sepse sidomos edhe për një femër të merresh edhe me e dim të gjithë sa e vështirë është merresh me politikë realisht. Të ka përkrahur që është nga fillimi apo ndoshta ka qenë ajo që ka thënë ndoshta po e mundon shumë veten moj vajzë. Ka qenë edhe kjo. I përshëndes gjithë ata që vëmë shikon. I du shumë. Kam motrat edhe vlezërit, më kam përkrahen shumë, por kryesisht ka qenë ajo që mos jo qas politikës. Ka qenë kundra? Ka qenë kundra, po, sepse më njohen shumë mirë, se ma mirë se familjarët afërt nuk njeh asnjë tjetër, edhe politika pa ka shumë gjithë e dimë si... Pse ishe skeptik? Për shkak të... Jam më shumë në interes sigur për politikë, kështu, shkurtësisht. Kjo ishte, domethënë... Je më drejt për drejt. Po. Dhe politika donë më shumë diplomaci. Po, dhe pse kam studiu, domethënë, në tash, masterin e çështjeve diplomatike dhe ndërkombëtare, megjithatë varet edhe shumë nga edukata, varet nga karakteri, personaliteti i njeriut, edhe kështu me radhë. Nuk jam as pak, si më thonë, pishman, nuk kam keqardhje që jam gjikëm qas politikës, edhe si pa gjitha gjasave do e vazhdoj, ta shofem një herë, gjë nuk është 100%, po them edhe një herë, po e bëj me gjithë shpirt, vetëm shkaku i votuzve të mi, shkaku i komunitetit shqiptar në Ljubljan. Pse të mos jemi edhe na persona që mundëm, dhe më thënë, me ju qas politikës, tashti ka dhe persona tjerë, ka dhe vajzat cilat edhe në shoqat i shtim që të angazhohen politik, të angazhohen në institucione tjera, jo vetëm dhe më thënë të jemi gjithmonë na shqiptar aty dikun prapa. Pse jemi, për mendimin tim, jemi popull shumë jaft, jemi popull punëtor, jemi popull i gjindshëm. Edhe neve ku të na vendosh, na gjindemi. Kjo është ajo që unë personalisht mundohem me nxit vajzat e reja. Kjo është edhe qëllimi i shoqatës ishte. Me nxit, me i vedisu, edhe do më thënë me i përforcu për një udhtim të ndryshëm. Unë të falenderoj shumë për prezencën tënde, kohën tënde, faleminderit edhe për këtë frymëzim që besoj që ke dhënë për shumë vajza dhe gra të reja, të cilat dëshirojnë të realizojnë ëndrat e tyre kudo që janë, qoftë në Kosovë, qoftë jashtë vendit, pavarësisht që rruga nuk është e lehtë, por gjithsesi me shumë përkushtim gjithçka është e mundur, apo jo? Nuk është e lehtë edhe një herë, po i them. Nuk është as pak e lehtë, sidomos në një vend huaj, por kur të ke qëllimin gjithçka është e arritshme. Asgjë nuk është e pamundur. Unë falenderoj edhe një herë shumë. Faleminderit edhe juve për ftesën.